Me i thon 2-3 fjalë, s'muna me thon që është sfidë shumë e lehtë. Mi i thon 2-3 fjalë për personin që e don. Kujna po e zgjedh me ja thon? Gruz, nanës, fëmijë. Absolutisht e du gruën time shumë. E du gjakun tim familjar. E kam dash nanën jashtë masë, nuk jeton. Është hynore të duvush njeri unë. Dëshërejsh në djenë një fuqishme. Do të kuptojmë që ka të dëshërej, do të ndjejmë për me qenë të lumë të në për me qenë njërzorë. Lumë të goje. Okej, okay, të epim edhe një dhurat. Okay. Apo e hop edhe të këshyrim kujna do me abo dhuratje. A do me mbojtë për mi. Okej, okay, hajde të do të shullim. Më ndjemoni. Hajde përbojmë që të me hop. Hajde vajzë më ndjemoni. Hajde. Dhe që kjo pjesa, nësë më una pe i thajve. Hajde. Hajde, s'po muna pe thajve. Do me reklamu thaj, Blerina, për ndryshet e gjus dashtën. Se jo që s'munët, se vesh mi ashti thonin. Hajde, oh. Qant, do me abo glus. Ha? Hmm. Edhe? Apo? Jo, ta shovi edhe pak të thonë. Ku që se... Sa e bukur? Jemi një, egzafsh. Me qenë se ko kanë gjyre ku që simbolizën gjyre në feministe, une do t'ja dhuroj... Po, gruasime.